Në lokalin që ndodhet pas shpinësime ndodhi masakra mbrëmjen e sëmërkurës. Ai është një lokal i vogël, buzrrugës por jo i zakonshëm. Ai vëzhgohet nga tre kamerat të sigurisë. Ka qenë dy persona ato të cilat kanë dalë nga një automjet ngjyrgri të veshur me uniforma policie dhe më pas ju drejtuan këtij lokali ku qelluan personat që ndodheshin brenda tij. Masakra e sëmërkurës u filmua e gjitha nga këto tre kamera. Familja Çapja kishte siguruar ambientin kur kalonte shumë kohë, por duket se për autorët kjo s'kishte shumë rëndësi. Të qetë pjesëtarët e familjes Çapja së bashku me të afërmit e tyre qëndronin në brendësi të lokalit duke konsumuar alkool e duke luajtur bigjoz, zakon që e përsërisnin thuajse çdo natë. Por mbrëmjen e sëmërkurës, ata u zunë befasi në strofullën e tyre. Të maskuar si forcat speciale, ekzekutuesit kaluan lehtësisht perimetrin e sigurisë të familjes Çapja. Ishte ora 19:54 minuta, kur pranë lokalit në kryqëzimin e Krastës, bri autostradës Elbasan-Librazhë, u afrua makina Benz ngjyrgri, siç po shihni në grafik të ndërtuar mbi bazë të informacioneve paraprake, nga makina dalin dy persona të armatosur me Kalashnikov. Afrohen qetësisht shumë pranë lokalit që të mos tërheqin vëmendjen e personave që ndodhen brenda tij. Më pas qëllojnë në drejtim të derës dhe dritares së lokalit. Plumba deportojnë duke vrarë tre persona dhe plagosur tetë të tjerë. Aty ndodheshin pjesëtar të familjes Çapja, shok dhe të afërm të tyre, por edhe klientë të rastit, gjë kjo që nuk u mor parasysh nga autorët, të cilët shkarkojnë dy karikatorët e Kalashnikovëve në drejtim të tavolinave brenda lokalit. Pasi mbarojnë punë, lënë armët në oborrin e lokalit dhe largohen me mjetin e tyre. Dyshohet se ata u larguan në drejtim të Librazhit, por ende policia nuk di vendodhjen e tyre. Në një tjetër version të policisë thuhet se autorët kanë ardhur nga Librazhi në drejtim të Elbasanit, ndalojnë mjetin në trotuar, dalin autorët dhe pasi kryen krimin e largohen në drejtim të malit që ndodhet përballë lokalit në Krast. Nga kqyrja e vendit të ngjarjes, policia e gjeti 65 gëzhoja, 2 Kalashnikov dhe një krer me 26 fishek. Kalashnikovi i tretë u gjet 600 metra larg lokalit një ditë pas ngjarjes. Mendohet se arma ishte e personit që ndodhej në sedilin e parë të shoferit. Sipas policisë, ende nuk dihet se është numri i autorëve, por deri më tani besohet se ato janë 4. Një ditë pas ngjarjes, lokali vijon të jetë i rrethuar me perimetrin e sigurisë. Efektivë të policisë qëndrojnë në gatishmëri duke mos lejuar askënd të afrohet. Gjumët e gjakut shihen ende në pragun e lokalit. Ndërsa në oborrin e tij, qëndron parkuar makina e Agron Çapjes, njërit prej viktimave. Nga të shtënat me armë vdiqën më njëherë Agron Çapja, Ardit Sinakolli dhe Eno Bedalli, si dhe u plagosën 8 persona, duke mos përjashtuar edhe ndonjë lëndim të lehtë të klientëve të tjerë.